Sunteți, profe? Nu sunt. Este speciale. Cobra, cobra. Sunt cu Emir. Da? Am acum de nator. Bor, cu Nacho. Să le mișam în tot. Tot, tot, da? Pentru că bip tot. Bip tot. Nu ca tot. Shumë mirë është. Ja ka lëshë kënaqë sot. Përshëndet, përshëndet të diellit po dalë. Po duhet po dridhet nga fal. Jo, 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 tash për kontrazi jam tepër mirë. Tash ata vjen. Është shumë fan ti. Djam tanë që temperatura ka më konë minus 12 dhe s'ki me mujt me dalë. Tash, me emën zodit kena më ngjitë dhe ka më konë shumë mirë nesër. Edhe me të vërtet kur u qopan më ngjesë se parë shumë kumë fjetë për i marakut me dalë sot më ngjesë. Dhe mund me mojë. Me sësim e qëllëve mojë. Me mojë, na pa temë mojë. Ka drushi për drushi ka orë në pushime. Edhe është tjera e parë. është tjera e parë që i pashka ngjitë më një grupin tjerë. Lumë të adresë. Ja, sukses dhe shëndet dhe të mira. Sa haqë që të ve me majën. E dhe ti ka lo shpushime sa me të mira e të rehatshme. Unë e mendoj që i reshë së dhe ka zbrur që i ka një parë pantole special. Më smi hi uji. Se nuk i kish ditë. Kështu që... Jo pantola, të ku mënë një mekanizm atë. Pasë unë nuk ka mujtë me do drupit, se ka me shku të mërkurën norma në Gjënamë. Edhe ka orë në shumë në jesë me dire. Ja, se dhe të ku optimale Gjënamë. Ka rëziku. Bravi, kutë. Nuk është të pregajit të më shumë. Pësi kështë kërë? Ima gjënarë. Flamurin të ki. Pa flamur, të bëmë shumë kërkurë. Po dhe fatlion flamur, adhe në më përzinë e avnë. Ma lesë për të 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 të